Ndërkohë, do, do keni të keni mundësi të shikoni disa dokumentat të tjera, po originale të 4 aprilit 1991, pra 2 ditë më pas në mbledhën e qeverisë që drejtojë nga Fatos Nano dhe se si uh, raporton dhe pikrish Gramoz Ruqi. Ky është proces verbali mbledhës e këshilët ministrave, mbajtë në datën 4 april i 91 për njarin e 2 prillit. Ecim të faqja 2 të lutem, ku personajet janë Gramoz Ruqi dhe Fatos Nano, uh, pa dyshim, nërko, uh, me thënë Tu është momenti që përmëndaj për, për herë të parë krisma. Tentativat e turmës për të futur me forcë në Komitetin e Partisë të Punës të ishët dhe një pas njëshme, thotë një Gramoz Ruqi, të shëqyruara me hedhje shishe me benzin të ndezura në drejtim të automjetëve të policisë, të forcave të policisë, si dhe u dëgjuan dhe krisma armësh dhe eksplozivit. Pikrish në këtë kohë ushtar, ushtarja a polici që ishë në mbrojtjet e objektit kanë qiluar me armë zjarri. Turma u të për një moment, për përsëri sulmoj Komitetin e Partisë të Punës. Gjëndja u bë pika. Fatos Nano që e pyet Çdo më thon, më fal se nuk të kuptova. Çdo më thon u dëgjuan krisma. Gramo Zruçi, nga turma nga demonstruesit u dëgjuan krisma armë dhe eksplozivi në këtë kohë u hap zjar në ajër nga. Fatos Nano, ku në mes të turmës ishin krisma dhe eksplozivi? Po, pra, thot Gramo Zruçi. Ku u hol eksplozivi? U hol në ambient e jashtë me drejt Komitetit të Partisë, drejt godinës dhe forcave të rendit. Fatos Nano, do të thon u hol eksploziv nga turma drejt godinës? u hodhe eksploziv drejt Komitetit të Partis dhe forcave që mbronin Komitetin e Partis. Eksploziv në këtë ko forcat e rendit. Tre pika. E cim të faqe atjetër lutëm? Dëmtoj njëri kjo, nga mos jo, forcat e rendit hapën zjarë në ajer. Gjendja në këtë ko u bëdhe me kritike. Ato përsëri sulmuan godinën e Komitetit të Partis. Në ndim të forcave, policia e rethit nisi dy autoblinda që ka në dispozicion, njëra për të cilave në rrugë e sipër, ku afrua të demonstrua si të pësoj defekt. Me njëra, ata i vunë zjarë me benzin duke në jashtë përdorimit komplet, nërsa njëra tjetra, pasi të demonstroj në për rrugët për efekt paniku, pranë Komitetit Partisë Rethit që ndroj për të evituar shtypin e një gruaje, e cila i doli për para për të apenguar. Në këtë ko, sa e pengoj ndaloj e i dhe kësa i i vunë zjarën me benzin, e dojgjën atë. Vajzdoj hedhe eksplozivit me adoblina në drejtim të Komitetit të Partisë Punës. Në këtë kuadrë edhe forcët e rendit kanë gjuetur. Pra e konfirmohen dhe gramozë rusës që kanë gjuetur dhe forcët e rendit. Në orën 11.30 minuta, u morë vërë se nga gjuetje që ishin bërë, ishin dëmtuar tre. Dhe më thënë kishim dekur tre veta dhe ishin plagosur disa të tjerë. Në 10.30 u morë vërë kjo, thot nano, po në 10.30 se atër kanë tre pika. Nuk dhjetë kur vraj pare, kur vraj dyti, kur vraj treti. Gramozë rusën e tindë të janë vrarë që të gjithë shoku si pas dhe të njëtën kohë janë vrarë që të gjithë. Pra edhe njërë kjo është prerët par del dhe ora kur është bërë vrasja e protestuazve njëmë dhjetë e tretë minuta.